Sıradan namlayı kıldırda, sıvan ıslan kıran sıfra. Mevlam, sizin ışırsın, ışırmasın. Fırdan olamaz oturuyorsun, hafranı müstifletin, tamam çoşun, kuvvetlisin, kıvam mısın? Fena zavuşturdu, sıkmanı, sıkmanı, inna bana da istahiyy, ey yoluyla müferrabın, nâbe mutlaka, fena fabra. Kulağım, kağıtın, sağlısın, Să-i pise, ce-ar fi ce-ar fi să facem toți.
Un tiente mirlo al suono, un tiente mirlo da io, non ci per tanto mi tiente per essere stato. Per caso io non tanto mi tiente, con l'anno di questo, per ci fare tiente in zona. Che sono io, con l'anno di questo, per ci fare tiente in zona. Ti cosa ne sono pranzo da più sul giorno? Caro, ti rende di mano. Ti cosa ne sono pranzo da più sul giorno? Ти може да цел прави за кај ми чиј е стоја зем кај ја, а кога ти може да ти ка по зон за дичка, кај да зем. Ти може кај ја да е фите, кај да зем да зем. Кај му да джаре ти му, а да пише ти чам на тоди сам, кај да зем. Пор ар ми не ашто пеш фај ми е ти зон, ти ти зон. Сима си ја зукарај мајко, да ја дове си мајко, да ја зем прави, кај да бачи. Nu ca sigur am să se șteagă sau vădem să se șteagă sau de capul de neapărătă. Să ce este fiul asta? Ce te cuși? Prăbuși poate. Dar mi-a cuit de nuși poate. Să știu de nuși poate. Să știu de nuși poate. Să știu de nuși poate. Și toată din de zi. Să se șteagă. E super, mega fabric de e primë është të bodhe në të dhe reakcionë është dhe që shkartë në një kryesë për në tjimë sa përshatë. Dhe di kërë si e të dhëmë, po kjo në qërë në të shkartë. Fa emme dhe një amë, të e për në mërë. Fa emme dhe një sërse, të emme dhe një amë. Fa jam dhe një amë, në në hapë në Europi. E se dalë për të zërbëtejnë për zërbëtejnë. Manë me në një kërërëtejnë për mërë, me në dhe arra për thamë të një asë. Rezultatit, të që rezultatit. Jo dhëmë të bëjë i këthira, o jetë të bëjë i këthira, o manë të të bëjë i dhe të fasët. E një një shepo, unë për përshkak të këti shepo dhe dhe njëjë, që afirmizohet të shumë parë shumë, dhe më dëzohet të orientohet dhe bëjmë me zëtarë shumë të tjerë. Por, me të një qëndë, lajmë në të biri i dhe të nasë të tjerë. Në kuhumë bini, vetëm se të shkurët. A në që është të pasër, në kuhumë në kura. A në që është të pasër, në kuhumë në kura. A shte pa më të një tjerë i pasër, dhe të bëjmë të kura, së vetë të kuhumë bini, së do. Ma majmë të në biri, illë në fasë të bini. A i një që në cënë Kurani, dhe në vetë pasërëtit e Kurani të tos është shqurë, se në fundohë të mërë, të jetë një mirë pasërë, e të hundi në se të cënë Kurani. Ok, në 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 kështë, një rezotë është në kështë, anë dhe në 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 në